E tani të dashur shikues, jemi rikthyer në pjesën e dytë të emisionit Alarm dhe unë e mira si çdo herë jemi gati për më informu për parashikimin e motit dhe për kushtet atmosferike që do të mbizotrojnë gjatë ditës së sotme dhe të nesërme në Kosovë, rajon dhe më gjerë, por ne sipari vazhdojmë me vendin tonë ku gjatë ditës së sotme do të kemi një ditë krejtësisht të kthjellët dhe me prezencë të rrezeve diellore në të gjitha qytetet. Temperaturën minimale për ditën e sotme do ta mbajë Gjilani me 3 gradë Celsius, ndërkësh temperaturën maksimale do ta mbajë Gjakova dhe Mitrovica me 18 gradë Celsius. Pra temperaturat janë ulë bajagishëm dhe kemi një mot të ftoft, mirë po, reze djelore janë prezente gjatë ditës së sotme. Ose si e themi kështu me gjuhën popullore, djel me dhëmb. Me dhëmb. Kështu që pikrisht këtë i kemi gjatë ditës së sotme. Po vazhdojmë edhe me ditën e nesërme, ku edhe nesër do të kemi prezencë të rrezeve djelore, mirë po do të ketë edhe vranësira kalimtare në disa prej qyteteve. Nesër temperaturën minimale do ta mbajë përsëri Gjilani me 3 gradë Celsius, ndërkësh temperaturën maksimale për ditën e nesërme do ta mbajë Gjakova me 23 gradë Celsius. Pra gjatë ditës së nesërme do të jenë temperaturat më të larta se sa ditën e sotme. Okej. Okay. Tani kalojmë edhe tek Shqipëria ku përmirësimi i kushteve atmosferike vrejë dukshëm edhe tek territori i Shqipërisë, duke qenë se edhe është një vend bregdetar, e kemi një maksimale prej 23 gradë Celsius gjatë ditës së sotme në Florë dhe në Vlorë dhe në Fierë. Oh, mu pas kam përzis sot fëja me vëmë. E kemi 23 gradë Celsius Vlorë dhe Fierë, ndërsa minimalën e kemi mjaft të ulët, duke shënuar me 4 gradë Celsius në qytetin e Korçës për ditën e sotme. Vlen të cekët që edhe pse temperaturat nuk janë edhe aq të larta, por rrezet e diellit nuk po mungojnë edhe gjatë ditës së sotme, gjithashtu do t'i kemi prezente edhe gjatë ditës së nesërme, do kemi një mot krejtësisht të kthjellët dhe me rreze të konsiderueshme diellore. E tani kemi mundësinë me i pa temperaturat edhe për gjatë ditës së nesërme në territor e Shqipërisë, ku kemi temperatura pak më të larta, duke pasur një maksimale deri në 26 gradë Celsius. Përsëri e kemi në Vlorë dhe në Fierë me 26 gradë Celsius dhe e kemi minimalën si çdo herë tjetër në Korçë me 6 gradë Celsius për ditën e nesërme. Po vazhdojmë tani në Maqedoninë e Veriut dhe po e shohim se si kemi temperaturat atje. Edhe gjatë ditës së sotme do të kemi një ditë me rreze diellore prezente që do të jenë në të gjitha qytetet. Temperaturën minimale për ditën e sotme do ta mbajë Struga dhe Gostivari me 5 gradë Celsius, ndërkësh temperaturën maksimale për ditën e sotme do ta mbajë Shkupi me 20 gradë Celsius. Po vazhdojmë edhe me ditën e nesërme, ku edhe nesër do të jetë një ditë me diell, mirëpo do të ketë edhe vranësira të herpasershme në disa prej zonave. Temperaturën minimale për ditën e nesërme do ta mbajë Kumanova me 6 gradë Celsius, ndërkësh temperaturën maksimale do ta mbajë Shkupi me 23 gradë Celsius sa i përket ditës së nesërme. Pra edhe në Maqedoninë e Veriut, gjatë ditës së nesërme temperatura do të ngritën përsëri. Okej. Okay. Dhe për fond, si çdo herë tjetër, e kemi edhe kontinentin evropian ku kemi mundësi me i pa temperaturat e disa prej kryeqyteteve të vendeve të ndryshme, siç e kemi Romën, Londrën, Athinën. Athina si zakonisht mban edhe maksimalën për sa i përket këtyre qyteteve, ku për ditën e sotme shënon 26 gradë Celsius. Pra një maksimale në Athinë dhe kemi minimalën me 5 gradë Celsius në qytetin e Oslos, gjithashtu e kemi edhe Varshavën me 3 gradë Celsius për ditën e sotme. Kryesisht pjesa qendrore e kontinentit evropian është ajo që po mban stabilitetin më të dukshëm, duke qenë se nuk kemi vranësira, por kemi krejtësisht mot të kthjellë dhe me rreze të konsiderueshme diellore në shumicën prej vendeve të pjesës qendrore të kontinentit evropian. E kemi përsëri një minimale prej 3 gradë Celsius në qytetin e Oslos për ditën e nesërme dhe e kemi maksimalën përsëri në Athinë me 26 gradë Celsius, por gjatë ditës së nesërme me një maksimale prej 26 gradë Celsius i bashkangjitet edhe Madridi. Pra në këto dy qytete kemi një maksimale që po mbizotron për sa i përket kontinentit evropian. Mund të themi lirisht që janë dy qytetet më të nxehta që çdo herë mbajnë temperaturën maksimale. Edhe Stambulli, por kësaj radhe Stambulli paska temperaturën më të ulët. Madridi dhe Athina janë ato dy qytete që zakonisht kanë një maksimale. Pa marrë parasysh kohës, gjithmonë temperatura më e lartë shënon atje. Kështu që këto ishin edhe informatat kryesisht të detajuara, mund të themi për sa i përket motit në territorin e Kosovës, por edhe më gjerë. Tani erdhi koha që unë edhe me jetën me urehatu në karrige tona, edhe me natë rrugëta se po vazhdojmë. Pra edhe po e vazhdojmë rrjedhën e emisionit, duke juftu me e ndjek një kronik për muajin e ndërgjithsimit për kancerin e gjirit. Pra,